se erdhë një tjetër vlog, mirëmëngjes. Sot kemi ditën pushim, si unë si Hekri, dhe menduam të kalim ditën bashk. Do ikim në një vend që kemi qenë dhe herë tjetër. Nuk e dia e kam në vlog apo jo. Më kujton pak Balin, kur kam qenë në Bali, por që ndoshta e keni kuptuar se ku do ikim. Mëngjesin e kam nisë në orën 5 mëngjesit, se Bato vazhdon të zgjohet 5 mëngjesit dhe ja, është i gani aty sepse i kam bërë më ngrënë. Pjesa këtë vlog duke përgatitur disa biskota me gjalp, me kanell, me vezë, me mjalt, me gjëra që kisha në shtëpi, le të themi healthy për Baton që t'i marrim me vete. Faktikisht i shkruajta chatit edhe më nxori të gjithë recetën, nuk është se shpika vetë. Dhe është hera parë që e përgatis, kështu që le të shohim se si do jetë. Ndërkohë ju kam lënë gjitha masat që përdora, që në rast se doni ta ribëni dhe ju, mund ta bëni. Tani do përgatisim pak, ja erdhi dhe Bato. Do përgatisim pak drekën që do marrim me vete për Baton, po zemër. Edhe disa panine për ne, sepse do ikim edhe me Rion dhe me Baton, edhe kështu që nuk kemi ndërmend të ulemi në asnjë restorant. Vura ujin që të vloj, se dua t'i bëj Batos ca makarona me perime që t'ja marr me vete, se më duken gjërat më të thjeshta për t'u ngrënë kur jemi kështu jashta dhe nuk dua t'jap panine, pizza, kështu gjëra se s'është suar shumë. I ka që e fakt patate të skuqura, jo kam treguar, por që do bëjmë ndonjë përjashtim. Ato janë çorapet e mia që i kam hequr në brëm, se po mbezdisnin edhe i kam harruar aty. Më ka ardhur një porosi nga Under Protection që kam bërë. Kisha faktikisht disa vite që nuk merreja gjëra nga ato dhe doja t'ju tregoja, përveç faktit se pata një dramë me doganën dhe nuk e di, domethënë do ju tregoj gjërat që janë realisht shumë të bukura dhe mezi po pres ti kombinohet ti vesh. Më keni parë dhe ndër vite kush më ndjek nga fillimi, sidomos në Instagram që kam pasur setet e tyre, bodit që vazhdoj t'i vesh, të bodin e zi, që vazhdimisht e kam veshur dhe e kombinoj me gjëra të ndryshme, se gjërat e tyre përveç se janë shumë të bukura, veshin shumë mirë, mendoj që edhe prerjet janë perfekte. Nuk kam pasur asnjëherë probleme me prerjet, materialet, përdorim produkte të ricikluara, fotot nuk i kanë asnjëherë të edituara, pra nëse modelja ka probleme me lëkurën e lën ashtu, nëse kanë shtria i lën aty, dhe kjo më pëlqen shumë, sepse në fund të ditës janë gjëra normale. Shpesh herë fotot janë filtra, photoshopra dhe nuk tregojnë realitetin, dhe mendoj që ka ardhur momenti që ne tregojmë sa më shumë real dhe jo të nxjerrim standarde që nuk janë të vërteta dhe thjesht na dëmtojmë psikologjikisht. Sigurisht ka vajza më të bukura, ka vajza më pak të bukura, por e bukura në fund të ditës që jemi të ndryshëm dhe ka diversitet dhe që të duam veten ashtu siç jemi, pa u kompleksuar dhe pa e lodhur veten. Mendoj që gjenerata në ditët e sotme është shumë në presion për këto gjëra. Përveç faktit se bombardohen vazhdimisht në social media nga standarde të bukurisë ose të jetesës, ose faktin që bëjnë milionera, bilionera që 18-20 vjeç, ose që do udhtojnë gjithë jetën dhe që nuk ka nevojë të punojnë një punë nga ora 9 deri në 5 edhe kështu me radhë. Por mendoj që është normale që të kesh një punë, që të shkosh në punë çdo ditë, është shumë e mirë madje dhe rutina. Ndoshta jo çdo vit arrin të udhtosh ose bën një udhtim në vit, jo që të udhtosh çdo muaj, nuk e di. Mendoj që gjithë këto gjëra që po na pasqyrohen na bëjnë keq, dekurajojnë, na bëjnë të dihemi sikur nuk jemi të realizuar, sikur nuk bëjmë asgjë në jetë. Por mendoj që në vend që të fokusohemi tek këto gjërat, duhet të fokusohemi tek të shijojmë momentet, jetën e thjeshtë, jetën e qetë, gjërat të vogla çdo ditë. Nëse e nisa mohabetin nga një gjë, përfundova në një gjë tjetër, por që t'ju tregoj këto gjëra. Ti var këtu. Atëherë, gjën e parë që porosita është se këto getat, është viti i parë që bëjnë geta dhe janë sustainable type, janë të bëra me materiale të ricikluara dhe eco-friendly. Buta, fleksibël thot dhe të bëjnë të mundur të dukesh sikur ke veshur një lëkurë të dytë. Dhe me zër kam pritur këto, edhe pse koha rregullua tani në Shqipëri, nuk e di a do mundem t'i përdor si vjet, por që më duk shumë interesante si gjë. Gjithashtu edhe
paketimet janë bëra me materiale që riciklohen, që nuk dëmtojnë ambientin. Kur vjen puna te një biznes, këto detajet mua më lën print shenja. Kam marrë këtë setin e trikotuar që më pëlqeu shumë. Shikoni. Ka mëngët super gjata dhe pak si këmban. Më pëlqen shumë. Thash 2 herë. Dhe ka këtë pjesën këtu në formë si zemre që për të theksuar dekolte, ndoshta e vesh sot këtë, të shohim. Dhe ka poshtë edhe këto si tuta të trikotuara. Unë duhet të dobësom edhe pak fare që të më bien ashtu siç duhet, sepse unë kam pak më shumë peshë tek pjesa e këmbëve, siç ju kam thënë. Pavarësisht se gjithë më thënë je dobët, por që është konstrukti im. Pastaj kam marrë disa bodis. Bodit e tyre i vesh gjatë gjithë vitit, nuk kanë stin, mendoj. Dhe mund t'i kombinoj si në verë, ashtu edhe në dimër. Shikoni, ky është bodi i parë. Kishte edhe në version të zi, por unë vendosa ta marr bordeaux. Dhe janë nga ato gjërat që i vishtin dhe si të brendshme edhe për të dalë. Këto kishin mbushje këtë herë, por mund të hiqen. Unë zakonisht ja u kam heq gjithmonë mbushjet. Se kam preferuar që t'i përshtas me gjoksin tim, ndoshta me ndonjë mbushje tjetër, por që edhe materiali është shumë i butë dhe ngjyra shumë e bukur. Një bodi tjetër, por këtë herë është me tyl. Edhe kjo ka mbushjen përpara. Dekolteja është shumë e bukur në këtë rast. Nga mbrapa është i thjeshtë, shikoni. Dhe nga para është kështu, edhe ngjyra ishte shumë e bukur. Pastaj kjo kishte një dekolte shumë të bukur të kurrizit. Unë ftes për gjëra të hapura në kurriz, ka qenë fiksimi im që kur kam qenë në gjimnaz dhe kur kisha ndonjë fest, ndonjë gjë ose maturën që duhet të bënim fustanet e tjerë, unë kisha të gjitha me kurriz të hapur. Ka qenë fiksimi im, edhe sepse ka qenë gjithmonë një pjesë e trupit që më ka pëlqyer tek vetja. Ja, shikoni, ngjyra shumë e bukur, është si e verdh pastel dhe nga mbrapa ka gjithë të dekolten. Fundit për këtë pako kam porositur një set. Është hera e parë që porosis këtë modelin dhe ishte shumë i rehatshëm dhe rrinte shumë bukur. Çfarë më pëlqen tjetër është që nuk kanë tela, unë ju rrej telat tek pjesa sipër me sutjenat e këto gjërat dhe kanë edhe këto të holla që nuk bezdisin. Mora të zeza, klasike se i vesh më poshtë çdo gjëje dhe pastaj pjesën e poshtme kanë këtë. Dhe janë shumë të rehatshme. Përveç se të nxjerrin shumë bukur dhe madje ndoshta jam kurioze të porosis edhe kostum plazhi. Do shohim ndoshta pak më vonë se tani kështu është situation. Tani rikthehemi tek përgatitjet dhe të dalim sa më përpara sepse koha është shumë e bukur më në fund. Okej, jam këtu te vendi punës. I provova batos këto si fuzili, po janë shumë të mëdhaj. Janë shumë të mëdheja, do e nxjerr një vetëm t'ja tregoj. Dhe mendova t'i bëj duke qenë se janë më të lehtë për t'u kapur, shikoni, dhe coptohen pastaj. Ishin realisht shumë të mëdhej. I kam nxjerr bashkë me kungull nga ato portokallint, dhe karrot, selino dhe qep. Dhe ja po bëhen. Nuk kam vendosur t'i fruloj, po vendosa t'i bëj me copa dhe do t'i shtyp pak tani. Ato copat e mdhaja, se pjesën tjetër e kam ngrirë holl. Këtë herë nuk kam lëng mishi, kështu që e bëra vetëm me këto perime. Do t'i shtoj për pak gjalp edhe djath parmigiano. Ja tek po zihen gjërat. Erdha ato jasa po ja bëra. Këto janë copat e kungullit, karrotës, selinos, qepës. Karrotë, selino, qep i kam bërë shumë të vogla. Kungullin e kam bërë pak më të madh, duke qenë se është dhe më i ëmbël. I hodha gjalp, i hodha dhe i griva dhe parmigiano. Ndërkohë bato është atje ul sepse don që të ha. Kështu që do t'i hedh pak dhe pjesën tjetër do t'ja marr me vete. Këto ishin shumë të mëdhenj dhe shumë interesant. Mendoj që janë shumë komod edhe për të filluar, për të ngrënë, për të testuar ushqimin, se e kap në dorë fëmia dhe e grimcon, por duhet keni kujdes se këto janë si spirale, mund të ngelin dhe në fyt. Pra në bazë të fëmijës tuaj. Pasi larg gjysmore në frigorifer. Nuk kam bërë shumë sasi, kam bërë fiks për sot, mora dhe këto gotën e çajit, ta përdor kështu si për të bërë kat. Tani, nëse i prisni
nëse e bëni shumë të hollë biskotën, del më e fortë, nëse e bëni më të trash, del më e butë. Gjithashtu varet edhe nga sa e lini të piqeni. Nëse e lini diku 15 minuta, besoj se dali më të buta. Siç ju thash, edhe për mua është hera e parë që i bëj, kështu që le të shohim. Ndër vite ju kam darë receta biskotash me gjallë, por kam patur sheqer, kështu që këto do jenë një version pak më healthy, edhe pse Bato tani ka filluar të kuptoj pak sheqerin edhe ndryshe nga më përpara, është pak më e vështirë tani ti prezantosh produkte të reja, ushqime të reja. Prandaj është shumë e rëndësishme që kur janë më të vegjël, ti jepni sa më shumë varietete ushqimesh, perimesh, frutash, në mënyrë që kur vi kjo fazë nuk ti njohi dhe ti ketë qef. Jo të filloj të njohi produkte të reja tani, sepse është shumë e vështirë. Paktën unë këtë po perceptoj me Baton. Dhe voilà, biskota. Ndërkohë, tani e kuptova pse Baton kërkoi me ngrënë, sepse ai han mëngjes në shtëpi, por shkon në qerdhe dhe han dhe në qerdhe. Kështu që është ora që shkon zakonisht në qerdhe tani. Dhe prandaj kërkoj dhe për të ngrënë. Ja dhe biskotat. 10-15 minuta maksimumi, 160-170 gradë. Jepni një sy që mos piqen shumë që të mbeten buta. Këto janë dhe 2 paninët që na përgatiti Hekri. Kam shportën këtu mbrapa dhe po nis ti përgatis gjërat. Do marrë dhe ujë me vete. Më keni putur në Instagram, kjo është Stanley, ma kanë dhuruar, nuk e kam bler unë. E kanë bler besoj në Prishtinë, Prishtina Mall ndoshta, por janë dhe disa si tip kancelarisht që kanë nga këto. Kjo është gota e Batos që ma kemi një parë, ka dhe një kapak faktikisht, por nuk e di ku e kam lënë, që mbyllet kështu për të mbrojtur dhe pjesën e pastër të pjesës që pihet. Makarona do t'i fus të ky termusi që ma keni parë. Siç po e them, duket pas ka humbur pak gomina dhe nuk e di, do e shoh. A vlen akoma apo jo, dhe po fus këto makaronat e Batos, që tani janë bërë fix si gjarpërin të vegjël dhe merren dhe më kollaj. Ndërsa biskotat i futa këtu dhe do përdor maksimumi këtë kapakun si pjatë, mos marr pjatë për Baton, që mos ngarkoni shumë, dhe këtu do fus pirunat për Baton, se o do pirun o s'ka. Provincia Francescane. Kush e di mos i marr kisha ndoshta? Sa po erdhëm te kepi Rodoni, u futëm dhe para se të hym tamam te kepi, duhet paguan. Edhe ishim duke diskutuar me Hekrin se sa është prishur rruga. Ne kemi faktikisht shumë vite që nuk vim, por në kohën që kemi ardhur rruga ka qenë shumë herë më e mirë. Tani ishte shkatruar totalisht. Unë jam këtu me Rion. Na u bashkua vllai dhe Ola, sepse më shkruajtën sa po dilim nga shtëpia, a do vini, thashun jemi duke ikur këtu. Dhe thash po deshët hajdeni edhe ju, dhe u ktheva mbrapsht, bëra edhe 2 panina të tjera, Hekri bëri më saktë, edhe ja ku jemi. Bato ndërkohë është në kokën e gjumit akoma, tentova ta zgjoj pak, por është akoma në gjumë. Dielli po shkëlqen dhe le të shohim se si është këtu, çfarë ka ndryshuar, çfarë nuk ka ndryshuar. Ja ku është grupi. Dhe ja ku erdhëm, këtu ishte parkimi. Unë kam ngarkuar karrocën e Batos me gjërat dhe po i drejtohemi plazhit. Akoma pis nga gjërat që ka sjell deti. Madje po komentonin se janë duke u larë ca fëmijë. Dhe tani do gjem një vend që nuk ka shumë pisliqe të detit. Ujë që ka kristali pastër. Cinematik, okej, jam tu me Olën. Dhe i thash Olës, hajde të përshëndes, se s'kam përshëndet fare, se sigurisht gjëja e parë që ishte Bato. Po
por duket sikur më qen prill. Jo 1 marsi. Në 1 mars. Po. Muaj të mbar dhe ky është muaji i ditëlindjes dhe të hekrit. Ndërkohë Batolino është duke u kënaq. Po Bato as është i ftohtë? Po, ka ndurë dhe prapë gjuna, se si e mojnë atë gurin që e gjunë. Bato, ta hangri peshku kamen. Është duke ngrënë drek, e po i pëlqen shumë dhe po jep Ola me Enean, me vllajën tim, i thash po jemi duke bërë prova. Besoj në plazh. Pa të vukna që fut në hëngri bërë gjitha. Tani po shkojmë te kisha që të rrim dhe pak aty. Dhe më pas do i drejtohemi besoj shtëpis, sepse ose jo, i thash Hekut që të shkojmë, se këtu është kështjella e Skënderbeut, por që nuk besoj se mundemi të shkojmë me Rion dhe me Baton, kam qenë aty 2 herë. Por i thash Hekut të bëjmë një pjesë që të shohim pse unë e them bali i Shqipërisë. Se është pamja, është gishti, si tip gishti, them unë pastaj. Okej, këtu jemi te kisha e Shëndojt, që është themeluar nga motra e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Kjo më pas është marrë nga franceskanët, të cilët kanë bërë një manastir, por manastiri është shkatruar për shkak të tërmetit që ka rënë. Dhe besoj që është akoma në menaxhimin e tyre, sepse kur pagunim për të hyrë këtu, siç ju tregova, aty tek letra shënonte pikërisht që kisha franceskane, mos ja fus kotun tani, do ta lexoj më saktë, se pastaj ndryshe ju them një informacion të gabuar. Kjo kish ka qenë një kish shumë e rëndësishme në periudhën mesdjetare dhe për shkak se është ndërtuar së bashku me shumë le t'i quajmë monumente tani të tjera që ka lënë Skënderbeu, është quajtur kisha e Skënderbeut. Këtu afër është, siç ju thash, edhe kalaja e tij, me 13 qershor. Me 13 qershor këtu është dhe festa e kishës, dhe vinë për të bërë peregrinazh të gjithë banorët e zonës dhe turista, dhe vendi quhet vendi i shenjtë. Kështu që ndoshta duhet me ardh me atë datë. Por që kisha dhe brenda ishte shumë e bukur, jo ishte, sepse siç e pat dhe ju vet nga imazhet. Ola po më thoshte që kjo kisha këtu është e njëjta me kishën e Laçit. Faktikisht kanë të njëjtën emër, po edhe ajo në Laç menaxhohet nga franceskanët. Okej. Ja pra duket sa pak di unë, tu do të kishim mamin tënd na jep të leksione. Tani, ja, kalaja është këtej, po vinë dhe disa turista. Rruga është këtu, pamjet ande janë shumë bukura. Por do gjej një video të vjetër që kam bërë, kur kam pasur flokët shumë të gjata, me disa sekuenca, dhe do t'ja vendos këtu që ta shihni, sepse grupi nuk ka dëshirë të vazhdojë sot. Gjithsesi, unë sot i kam thënë dhe kala Skënderbeut kështjell, kështu që mos ma vini re, se edhe unë gaboj ndonjëherë.
këtu mbaroj edhe kështu që kthehemi në shtëpi. Siç ndoshta edhe shihni nga ekrani, pjesa e rrugës është e keqe, ka qenë gjithmonë e keqe, por këtë herë është përkeqësuar. Megjithatë rruga është me pamje shumë të bukur, siç e pat. Dhe Bato mbaruan zemër. Dhe kush ka qenë fotot, videot, ka material. I kisha ngjitur ca stikera dhe i grisi bashkë me rollin. Dhe më berdi shumë i natë, sepse tavolina e nojnë nësë shumë e mirë. Bato! Tani ja hoqa fare atë, që mos ta prishim më dhe ja, po ikën dhomë. Nuk e kupton realisht se është akome vogël kur është lojë dhe kur është gabim. Më doli ky monstrin sot, po s'ka gjë, përsëri në keq. Do t'ju tregoja sapo i përdora këtë Batos te koka, Happy Scalp. Përveç se kokosit, ka dhe ekstrakt të farës së selinos dhe gjithashtu ka aloe vera, balancon mikroflorën e lëkurës dhe hidraton skalpin shumë të thatë, si në rastin e Batos. Dhe them drejtën që nga javën e parë kam vënë re diferencë dhe do vazhdoj t'ja përdor. Kështu që zakonisht nuk ja vendos çdo ditë, por ja vendos shpesh gjatë javës. Dhe përveç se ka dhe aromë shumë të mirë kokosi, mua më pëlqen shumë kokosi. Okej, tani më keni pyetur shumë edhe për librat, dhe kështu quhet titulli i librave, ja si është kapaku. Mësoni disa fakte për kafshët e egra. Përveç se me kafshët, ka edhe me princesha, me gjëra të tjera, sepse ja kam marrë një libër dhe disa vajzave të mikeshës time dhe edhe ato e pëlqyen shumë. Mua nuk e di, më pëlqen shumë këto librat e rinj të Buzuku me muzikë, Në fermë, libër me muzikë që kishte këtë pjesë. Me këtë libër kemi edhe me qytetin, po nuk e kam nxjerr akoma Batos, sepse nuk dua t'ja jap gjitha gjërat për një herë, siç ju kam treguar. Tani ka shkuar, ka gjetur guackat dhe gurat, i ka larë me hekrin. Bato ka shumë fiksim gurat, nuk e di, ka një pasion shumë të madh për to dhe na sill gjithmonë gura në shtëpi, ndërkohë unë duket se kam marrë kollën e Batos që ka pasur këtë periudhë që e mori në çerdhe. E thënë kjo, unë po iki tani, sepse duhet të vë Baton në gjumë dhe të bëmi gati për nesër. Faleminderit që na ndoqët, mos harroni të komentoni dhe të lini likes, të bëni subscribe, ta ndani kanalin tim me njerëz të tjerë. Ju dua.